Arditi normal që kom dasht, kom pas vajza që i kom dasht, a këte nuk mojta, nuk mundem me mohu. Po si ke shpreh, si ke shpreh? Shprehim. Ka qenë gona e drejtë për drejtë. Edhe ti drejtë për drejtë, ha? Po, në formatin klasik. Do të thotë ka qenë ajo direkte, forma vizuele, edhe nuk, nas kemi, mendoj tash nuk po flas unë sikur nuk kemi jetu edhe në kohën e teknologjisë. Po, shumë është e thjeshtë, do të thotë, ma kanë ndi në zemër, ma kanë ndi në shpirt, kemi dalë, jemi taku edhe. Po, mos pari, po, mos pari, që po të kallzoj unë si ka qenë atëherë. Ka qenë mos pari, ka qenë hall m'ja gjetë numrin e telefonit. Shumë e vërtetë. Se shpi ka qenë vetëm shpi një telefon. Telefoni fiks. Po, edhe i shpi me marrë ka qenë një falë libre e madhe, dhe ku ke mujtë mi gjetë atë librin, mi ja gjetë emrin e babës. Mi gjetë numrin e telefonit. Adresari, po, sigurisht. Ose me thirrë në post me vetë. Ose Kanë qenë këto detajet lezetshme. Po, ose me gjetë mënyrën për mas nëjë shoqës, a pithu bre filonës. Le ato, po e ke thirrë 20 herë, s'ke guxu me fol. 20 herë, si janë ishë zanin, trak nalë telefon. Ose zakonisht deri sa e ka qu e duhura telefonin, ose dash 30 herë me nalë. 30 herë, ba, ba, ba. Konkretisht. Shive, çdo kohë me peripetite saja, çdo kohë me të mirat e të këqijat, kushtimisht tash me këto kujtime, me këto momente. Edhe.